Nuk jemi në Lushnje dhe as nuk do të flasim për bujqësin, por do të shkojmë takojmë Katife Karriqin, e cila mjeshtërisht gdhën frutat. Më shumë nuk ju tregoj. Na ndiqni. Surpriz! Mirë se u gjetëm. Si e? Mirë. Atëherë, mirë se erdhe në vendin tim të punës. A, kjo është tavolina jote? Kjo është tavolina ime, ku unë punoj çdo ditë. Si ke nisur këtë punë? Unë këtë punë e kam nisur falë këtyre. Këto janë arti bërë nga duart e mia. Janë punim me ruaza. A, me ruaza? Me ruaza, komplet. Dhe janë gjëra shumë fantastike. Pra, që disare? Nga pamundësia që unë kam patur për mos me punuar për hallet familjare, zgjodha që fëmijët e mi të rrisin me punë dore. Dhe mendova pse jo i thash unë, ushqimi është konsumi i përditshëm, pse jo mos e hedh këtë lloj arti, ta kaloj dhe ta provoj veten dhe në ushqim. Shalqinin kryesisht si e dekoron? Çfarë formash? Sipas dëshirave të klientëve, ka disa që i duan me vetëm me dedikimin Happy Birthday ose edhe 100, ka disa që i duan me fytyrën e tyre, me portretin të personalizuar, ka disa që i duan thjesht me trëndafile ose me lule që çfarë mund të bëj unë atë. E kuptoj. Si do ta dekorojmë shalqinin tonë? Shalqinin tënë do të dekoroj me një trëndafil, me qenë se ti ishe shumë fan si trëndafilave. Edhe unë do të fal një trëndafil këtu në shalqin. Portretet janë të vështira për të realizuar? Normal që janë të vështira, se një vit të iki duhet ose të blesh shalqin tjetër, ose të punosh nga krau tjetër, por do pak kujdes. Do ka një lidhe të kjo punë? Normale, si çdo punë. Bëm të këndët, gjithet e para të trëndafilit. Nëzorën petalin e parë. Nëzorën petalin e parë. Parë këna i si e t'jep si punë? Të jep një relax, futesh në botën e luleve. Êshtë anti-stres dhe shumë e bukur kjo lloj pune. Ndryshe nga qëndistaria? Ndryshe nga qëndistaria. Qëndistaria është shumë e loshme. Do të amësosh si pas te që po rinë afer me, e? Po mundohem të vjetë diçka, po më duket jashtë mundësis time. Asjerë nuk thuet jashtë mundësis të ndë, se gjdo gjë arrijet edhe unë nuk kam ditur. Punimet apo pikturat, portretet më të bukura që kërë realizuar që i mban në kujtim, memori apo një vlerësim të klientëve? Kanë qenë shumë, por e veçanta është kur në Ministrinë e Mbrojtjes së Kosovës kam realizuar portretin e të madhit heroit Adem Jasharit. Në mall? Në mall. Për sa kohë deshën? Për 10 minuta. 10 minuta? Edhe në ndryshninë e kamerave. Jemi gati? Po thoj se gati. Ka dalë shumë e bukur. Kjo është logo juaj. Quhet dita jonë, edhe është dita jonë faktikisht, e kemi nisur me trëndafile. Kjo është por që të qëndroj freskët, ruhet me pipetat e lagura, me ujë të ftohtë, dhe mollët që mos nxihen, ju hedhim lëng limoni dhe ajo ngelet siç unë e kam punuar. Unë duhet pyesja, te pjesa e fëmijëve, gjithmonë një gjë e bukur tentohet të trashëgohet. Të lindë dëshira që bashkë me ty të punojnë fëmijët apo të afërmit? Kam shumë dëshirë, jo vetëm fëmijët apo të afërmit e mi, por çdo i ri, kjo është një profesion shumë i bukur dhe është gjuna të humbasi. Në Itali apo në Francë, kjo quhet syri guzhinës, ku ti ke gatuar shumë mirë, ti është një detaj i vogël, ja vendosë pjatës në cepë dhe jep ndryshimin. Do bëjmë disa mjelma, të plëcojmë të pjatën. Si sy përdorim të baronicën.
kemi përfunduar? Po, për kënaqësinë tuaj, unë realizova disa punime, kam realizuar disa fruta të dekoruara këtu, ku janë moll, kungulleshka dhe pjepër. Tu kam bërë logon Kosovë Shqipëri në një moll. Tu kam bërë disa mielma me ananas. Dhe si përfundim, një trëndafil për ty. Sërish trëndafil. Me qenë se ti ke dëshirë në panxarë. Unë të falenderoj shumë, uroj që kemi bërë me vërtet një punë bukur dhe miru të akofshim. Miru të akofshim.